Mirëdita. Farsa elektorale 11 maj 2025 në Shqipëri mori një ndëshkim madhor ndërkombëtar nga organizata politike më e madhe në botë e partive të qendrës dhe qendrës djathtë, Internacionalja Demokrate e Qendrës, e cila grupon së bashku 108 parti politike nga të gjitha kontinentet dhe që ka si seksion të saj në kontinentin europian Partinë Popullore Europiane dhe partitë anëtare të saj. Kjo organizatë botërore në konferencën e Asamblesë së Përgjithshme të saj të mbledhur dy ditët e fundit në Abixhan, kryeqytetin e Bregut të Fildishtë, miratoi me unanimitet të plotë, pa asnjë kundërshtim, rezolutën për zgjedhjet për farsën elektorale të 11 majit në Shqipëri. Në këtë rezolutë, Internacionalja Demokrate e Qendrës denoncon botërisht atë që ndodhi me 11 maj në zgjedhjet në farsën e 11 majit në vendin tonë. Në denoncimin e saj, ajo bazohet mbi të gjitha në raportin paraprak të vëzhguesve të OSBE-ODIHR-it, Asamblesë Parlamentare të OSBE-së, Parlamentit Europian dhe Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Europës. Natyrisht, ajo është ndihmuar edhe me materialet e paraqitura nga përfaqësuesit e Partisë Demokratike në këtë forum, në këtë organizatë, në konferencën e kësaj organizate, që janë zonja Albana Vokshi dhe zoti Belind Këlliçi. Këtu më poshtë po lexoj tekstin e rezolutës mbi zgjedhjet parlamentare të vitit 2025 në Shqipëri. Shqipëria, integriteti zgjedhor dhe të drejtat e opozitës, e propozuar kjo nga Partia Demokratike e Shqipërisë dhe e miratuar nga Unioni i Demokratëve të Qendrës, nga Internacionalja, më fal, Internacionalja e Demokratëve të Qendrës, duke riafirmuar rëndësinë thelbësore që kanë teksti i rezolutës, duke riafirmuar rëndësinë thelbësore që kanë zgjedhjet e lira dhe të ndershme për qeverisjen demokratike dhe për procesin e anëtarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Europian, duke rikujtuar rezolutat e mëparshme të Partisë Popullore Europiane, Unionit Demokrat Ndërkombëtar dhe Internacionales Demokrate të Qendrës, që kanë paralajmëruar për prapakthimin demokratik dhe keqpërdorimin e institucioneve nga Partia Socialiste në pushtet, të alarmuar nga gjetjet e misioneve ndërkombëtare të vëzhgimit, OSBE-ODIHR, OSBE Asamble Parlamentare, Parlamenti Europian dhe Këshilli i Europës. Lidhur me zgjedhjet e 11 majit 2025, shprehin shqetësimin e thellë se këto zgjedhje ishin një farsë politike që nuk përmbushën standardet ndërkombëtare dhe shkelën kriteret e Kopenhagenit, duke përfshirë lirinë e votuesve për të zgjedhur, paragrafin 7.7 të dokumentit të Kopenhagenit. Votuesit iu nënshtruan presionit sistematik, survejimit, frikësimit dhe blerjes masive të votës. Qeveria shpërndau bonuse prej 100 euro për 760.000 pensionistë pak para zgjedhjeve, fali gjoba dhe borxhe mbi 200 milionë euro nga periudha 2015-2025, vetëm dy ditë para votimeve. U shpenzuan rreth gjysmë miliard euro për tendera, prokurime dhe koncesione në kundërshtim me ligjin, të gjitha me qëllim sigurimin e mbështetjes elektorale. Vota e fshehtë nuk u respektua në shumë qendra votimi dhe klima u karakterizua nga frikë, presion, duke u mohuar qytetarëve të drejtën e zgjedhjes së lirë. Lirinë e shprehjes dhe aksesin e informimit, paragrafi 7/8 i dokumentit të Kopenhagenit. Kontrolli i partisë në pushtet mbi mediat, censura editoriale dhe ndalimi me motiv politik i platformës së TikTok-ut dëmtuan rëndë mundësinë e votuesve për të pasur qasje në informacionin e balancuar dhe të larmishëm. Ndarja e partisë nga shteti, paragrafi 5.4 i dokumentit të Kopenhagenit. Partia Socialiste në pushtet i ka fshirë kufijtë midis shtetit dhe partisë, duke përdorur institucionet publike dhe burimet shtetërore për përfitim partiak në kundërshtim me parimin që shteti duhet të jetë i ndarë nga partia në pushtet. Keqpërdorimi i burimeve publike, qindra mijëra punonjës të administratës publike u vunë nën presion për të bërë fushatë përmes një rrjeti patronazhistësh të shtrirë në të gjithë vendin, duke minuar konkurrencën demokratike. Liria e votuesve për të zgjedhur, paragrafi 7.3. Votuesit u përballën me presion, survejim, frikësim, kërcënime, blerje vote dhe mungesë të sekretit të votës. Liria e shprehjes, paragrafi 7.8 i dokumentit të Kopenhagenit për zgjedhjet. Kontrolli i qeverisë mbi media, censura dhe ndalimi i TikTok-ut kufizuan qasjen e informacionit të paanshëm. Pandëshkueshmëria institucionale, rreth 200 kallëzime formale për krime zgjedhore pranë Prokurorisë së Posaçme dhe qindra denoncime në KQZ mbeten pa ndonjë reagim apo ndjekje penale. IDC-CDI dënon manipulimin e procesit zgjedhor përmes kapjes së shtetit dhe bashkëpunimit kriminal në frikësimin e votuesve dhe manipulimin e rezultateve. Përndjekjes gjyqësore ndaj liderëve të opozitës, përfshi Sali Berishën, Ilir Metën, Fatmir Mediun, Ervin Salianjin, Fredi Belerin. Pandëshkueshmërinë institucionale mbi 30 kallëzime formale për krime zgjedhore pranë Prokurorisë së Posaçme dhe qindra denoncime në KQZ. pa ndonjë ndjekje ligjore. CDI IDC bën thirrje autoriteteve shqiptare që të 1. Zbatojnë urgjentisht rekomandimet prioritare të OSBE-ODIHR, përfshi ato mbi barazinë në fushatë, mediat dhe institucionet e paanshme. 2. Ndërpresin ndjekjen politike dhe të rikthejë të drejtat e plota për liderët e opozitës. 3. Të krijojë një qeveri teknike kujdestare për të mbikëqyrur reformat drejt BE-së dhe për të përgatitur zgjedhje të reja. 4. Sigurojnë pluralizmin real mediatik dhe akses të barabartë në media për të gjithë forcat politike. CDI IDC shpreh solidaritet të fuqishëm me Partinë Demokratike të Shqipërisë, koalicionin Aleanca e Shqipërisë Madhështore dhe të gjithë aktorët civilë që mbrojnë demokracinë. U bën thirrje anëtarëve të CDI të dërgojnë një mision verifikimi faktesh dhe vëzhgimi në Shqipëri për të vlerësuar ecurinë e zgjedhjeve, për t'u takuar me aktorët përkatës dhe për të dhënë një vlerësim të pavarur mbi përputhjen me normat demokratike. I bën thirrje Bashkimit Evropian të kushtëzojë përparimin e Shqipërisë në procesin e anëtarësimit me reforma konkrete zgjedhore demokratike. Paralajmëron se konsolidimi autoritar dhe ndikimi kriminal në Shqipëri përbëjnë rrezik serioz për demokracinë e brendshme dhe për stabilitetin e rajonit. Asambleja e Përgjithshme Abidjan 30.5.2025. Siç e shihni pra, populli opozitar, populli opozitar në Shqipëri merr ka marrë dje me këtë rezolutë mbështetjen më të fuqishme ndërkombëtare për kauzën e vet të drejtë. Kjo rezolutë e 108 forcave politike, më e madhja në botë, denoncon farsën e 11 majit si një farsë të shëmtuar, ku shkelen një nga një parimet themelore të zgjedhjeve, parimet themelore ndërkombëtare të zgjedhjeve të lira. Në këtë forum botëror kanë gjetur mbështetje të plotë kërkesat e Partisë Demokratike për qeveri teknike dhe zgjedhje të reja. Në këtë kuadër, në këtë kontekst, rezoluta është një frymëzim madhor për të gjithë shqiptarët që konsiderojnë Edi Ramën një armik të egër të papajtueshëm me votën e tyre, që konsiderojnë votën e lirë, themelin e një sistemi demokratik dhe kushtin e gjitha kushteve për të ardhmen e tyre. Një mirënjohje të pakufishme ndaj presidentit Pastrana, zëvendëspresidentëve dhe kryesisë në të cilën është dhe presidenti i parlamentit, më falni, presidenti i Partisë Popullore Europiane Manfred Weber dhe të gjithë atyre përfaqësuesve të 108 partive politike që dolën në krah, dolën në krah të qytetarëve shqiptarë në mbrojtje të votës tyre të lirë. Kjo është një arritje madhore, e cila regjistrohet pa u tha boja mirë në procesverbalet e farsës së shëmtuar, më të shëmtuar elektorale të 32 viteve të fundit në Shqipëri. Kjo rezolutë është një apel, një kushtrim për popullin opozitar. Për të luftuar dhe sakrifikuar, për të paguar çdo çmim për votën e lirë, duke i garantuar se në këtë betejë nuk janë vetëm, por janë së bashku me mbarë partitë e qendrës dhe qendrës së djathtë në Europë dhe në botë. Kjo rezolutë i jep goditje fatale narkoqeverisë shqiptare Edi Ramës, altoparlantëve të tyre në media, të cilët si mercenarë të fjalës së lirë, përpiqen t'u shesin shqiptarëve farsën për proces zgjedhor, përpiqen të justifikojnë, përpiqen të mashtrojnë dhe dezinformojnë shqiptarët me të njëjtin pasion patologjik që kanë bërë gjatë fushatës elektorale dhe para saj. Kjo rezolutë denoncon me forcën më të madhe skapin e partisë, këtë organ politik të narkodiktaturës, e cila me urdhër politik persekuton liderët e opozitës shqiptare dhe refuzon të hetojë krimet monstruoze elektorale, pra ka vendosur pandëshkueshmërinë. Kjo rezolutë denoncon policinë dhe të gjitha institucionet e këtij shteti që në dhunim flagrant të Kushtetutës dhe ligjeve u rrjeshtuan si institucione të partisë shtet. Edhe një herë, një mirënjohje të pakufishme të gjithë aleatëve, partnerëve tanë në Europë dhe në botë për qëndrimin e tyre dje në mbështetje të kauzës së zgjedhësve shqiptarë për votën e tyre të lirë. Faleminderit. Por TV. Për të qëndruar tek, po themi, përpjekja e Partisë Demokratike dhe kandidatëve të saj. Prit tani. Po. Më në fund ato, se tani çdo gjë është e lidhur me rezolutën. Unë Po, do i po, marr Do ta ato. bëj pyetjen time, kështu që ju mund të jepni përgjigje kur të doni. Do përgjigjem në fund pastaj. Okej. Atëherë, për qëndruar tek përpjekja e Partisë Demokratike dhe kandidatëve të saj për të vërtetuar atë që e konsideron farsë elektorale. Ditën e djeshme, Komisioni i Ankimimeve dhe Sanksioneve ka rrëzuar kërkesat e disa kandidatëve të Partisë Demokratike për të bërë numërim në qarqet ku ato pretendojnë që po themi ka trafikim të votës. Mes tyre kanë qenë edhe dy, po themi, përfaqësuesit e Partisë Demokratike në Komisionin e Ankimimeve dhe Sanksioneve. Si e ka lexuar Sali Berisha këtë vendim dhe a është e gatshme Partia Demokratike apo a ka qenë e gatshme, a i ka ofruar ndihmën e saj ligjore Partia Demokratike këtyre kandidatëve që kërkesa të bëheshin në emër të subjektit politik? Faleminderit. Tjetër? Urdhëroni? Jo, po, për rezolutën. Për rezolutën. Zoti Berisha, kam një pyetje për Se rezolutën. nuk mundet që probleme, këtu kemi një dokument botëror. Botëror. Nuk mundet që ky dokument botëror të sfumohet, absolutisht do marrësh përgjigje, se është shumë e thjeshtë përgjigja. Është shumë e thjeshtë përgjigja. Është shumë shumë e thjeshtë, po. Kam një pyetje për rezolutën. Mos të gaboj, kjo është rezoluta e dytë që Internacionale Demokratike e Qendrës miraton se takon situatës në Shqipëri. Zoti Berisha, nga ndryshon rezoluta e parë nga rezoluta e dytë dhe çfarë garancish ju jep juve që po e quaj të keni sukses përballë mazhorancës socialiste kur denoncohen ato dhe çfarë keni thënë ju për farsën elektorale? Faleminderit. Faleminderit. Po, është e vërtetë që kjo është rezoluta e dytë, e para është në tetor. Mos gabohem, por nga tetori është. Rezoluta e parë paralajmëron farsën. Paralajmëron farsën në të gjithë shëmtinë e saj. Rezoluta e dytë bazohet në raportet e institucioneve ndërkombëtare pas zhvillimit të farsës. Dhe kjo rezolutë me fakte me fakte konkrete denoncon shkeljen e parimeve ndërkombëtare të zgjedhjeve të sanksionuara në dokumentat ndërkombëtare. Pra, ajo e paralajmëroi, kurse kjo e denoncon zhvillimin e kësaj farse. Ju po të merrni, po kështu ndodh me Valencën, me Valencian, me me rezolutën e Valencias. Ajo i ka të gjitha këto, por rezoluta e Valencias ishte me datën 30 prill, pra ishte në fund të fushatës, kështu që ishte mbledhë element të fushatës. Tani kjo është pasi u zhvillua fushata, u zhvilluan zgjedhjet dhe janë dhe faktikisht kjo konkludon siç kishte paralajmëruar se u zhvillua në Shqipëri një farsë elektorale. Kjo është. Pra, dhe një gjë, çfarë tregon kjo? Kjo tregon se prozhektorët e komunitetit ndërkombëtar të organizatave partiake politike janë non-stop mbi Shqipërinë, narkoshtetin shqiptar. Zoti Berisha, Isa Myzyraj nga Ora News. Pika e parafundit e kësaj rezolute, uh, IDCCDI i bën thirrje Bashkimit Evropian për të kushtëzuar përparimin e Shqipërisë në procesin e anëtarësimit dhe me reforma konkrete zgjedhore demokratike. A i ndruani një uh, aksioni të kundërshtarëve tuaj uh, se ju jeni duke lobuar kundër anëtarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe cila është përgjigjja juaj? Përkundrazi, ne po ndihmojmë, po kontribojmë shumë, po kontribojmë shumë në integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Në qoftë se Bashkimi Evropian është bashkim i vendeve të lira dhe demokratike, qeveritë e këtyre vendeve duhet të zbatojnë me rigorozitet parimet themelore të demokracisë dhe të drejtave të njeriut. Dhe rezoluta nuk kërkon asgjë tjetër përveç se zbatimin e këtyre parimeve. Unë mendoj se kjo rezolutë dhe qëndrimi ynë, duke evidentuar të vërtetat e hidhura dhe jo fshehur, është kontribut real në e në udhëtimin e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian. Po, atë e keni gati tani. Nuk, po. Tani, ajo është, a, është zhurmë për asgjë. Është zhurmë për asgjë. Pse? Ja u shpjegoj unë. Në vitin 2019, një ndryshim i kodit zgjedhor, por e vërteta, ta themi atë që është, i, i, i mbështetur nga, nga Komisioni i Venecias dhe ODIHR-i, ka heq të drejtën e kandidatëve si të tillë të paraqesin ankesa të kësaj natyre. Nuk ekziston ajo e drejtë nga 2019 e këtej për kandidatin. Komisioni i Venecias, ODIHR-i dhe Kodi ynë këtë të drejtë ja u njohin subjekteve politike. Subjektet politike investohen edhe për kandidatin. Edhe për kandidatin. Këta kandidatë të nderuar kanë ndjekur një rrugë të këshilluar, nuk mund të them se mbasi përfaqësuesit tanë ja u kanë bërë të qartë dhe ja u kanë bërë të qartë dhe interpretimin e thirrjes time, që duhet t'i bëjnë nëpërmjet nëpërmjet partisë, por, por, brenda, brenda platformës së miratuar nga partia, në ç'kuptim? Në qoftë se partia ka kërkuar paligjshmërinë e zgjedhjeve, E para kërkesë që shqyrtohet është paligjshmëria. Pas kësaj, partia merr dhe paraqet një nga një kërkesat e kandidatëve. Besoj se e qartësova këtë. Prit. Disa kandidatë, se nuk janë vetëm këta, që kanë kërkuar kanë kërkuar ankesën e tyre, rinurim apo të tjerë, i kanë depozituar pranë përfaqësuesve të partisë në KQZ dhe presin momentin e vlerësimit që partia ka për X qark, pastaj do paraqiten ankesat e tyre. Edhe për kandidatët e Tiranës, ata u informuan dje përsëri se rruga që kanë ndjekur është një rrugë që nuk ka mbështetje ligjore. Për arsye, përfaqësuesit tanë në KAS kanë zbatuar ligjin. Ata nuk mund të votonin për një për një akt që është hequr me ligj.